opinionisi dursak me origjinë nga Kosova Skënder Kapiti, shpresë rishikimi i kufive të Kosovës është i drejtë. Ai kritikon dhe politikën evropiane që për shqiptarët dhe serbët përdor kritere të ndryshme duke favorizuar këta të fundit. Mendimi im është se Thaçi ka plotësisht të drejtë që kërkon bashkimin e Luginës së Preshevës me Kosovën, pasi Lugina Preshevës de facto është Kosova lindore. Ku konsiston pozitiviteti i presidentit Thaçi? Së pari, Serbia, politika, shteti, propaganda dhe kisha serbe, gjithnjë Kosovën e quajnë djepit Serbisë. Thaçi me këtë ndërkombëtarizim që po bën Luginës së Preshevës, i thotë se Serbia po e njeh Kosovën, por ama Kosovë ka edhe për te Kosovës së sotme, që është Kosova lindore, tri komunat Preshevë, Bojanos dhe Medvegj. Kjo është edhe si një sfidë ndaj Evropës, e cila përdor dy standarde. I mbron me fanatizëm liri dhe të drejtat e minoritetit serb në Kosovë, i cili ka liri dhe të drejta më shumë se çdo minoritet tjetër në botë. Dhe nga ana tjetër bën shurt me mesin dhe e toleron diskriminimin, përsekutimin dhe pastrimin etnik të shqiptarëve nga trojtë e tyre në Luginën e Preshevës. Kapiti ndërkohë vlerëson politikën amerikane të presidentit Trump. Politika amerikane është shprehur disa herë që problemi në Ballkan nuk është zgjidhur akoma, sepse Amerika nuk ka marrë pjesë në zgjidhjen ballkanike pas rënjes së Perandorisë Osmane. Dhe me këtë politikë të shebave, çështja më e pazgjidhur është çështja kryesore, është çështja shqiptare. Pra, çështja shqiptare është e pazgjidhur akoma. Dhe Thaçi besoi se ka parasysh edhe këtë fakt, se kur thuhet që çështja shqiptare është e pazgjidhur, kjo është parasysh Preshevës, kjo është parasysh shqiptarët e Maqedonisë, kjo është parasysh shqiptarët në Malzi e tjerë. Pra, kjo politika e Thaçit besoi se është në përputhje me atë edhe të aleatit tonë të madh strategjik shërbas. Skënder Kapiti është veteran i luftës për qëndrimin e Kosovës.